Lulzimbaşa. Të nderuar demokrat të pranishëm e kudo qofshi. Kam ja më shumë se një dekadë. Kam më shumë se një dekadë që kam grumulluar disa minuta më tepër për t'ju thënë diçka. Pavarësisht motivit të këtij kuvendi, duke e parë vetëm pozitivisht, mendoj se do të jetë një hap, një stacion më i lartë për të çuar më tej demokracinë tonë të brisht. Shqiponia me dy krena mendoj se nuk e ka fajin, sepse edhe ne po dukemi sikur jemi dy krena të një trupi. Boll me qenë fort si ajo e të mirat vijnë pas. Të thuash se sot jemi për analizë pak e besueshme. Por do ta cekim, se do bëjmë histori fare. Por kur kemi shkelur bosh, a kemi shkuar hava, edhe këto do t'ja themi njëri tjetrit. Se do zgjidhim diçka e gjithçka sot, utopi. Se për çka kemi nevojë për të shëndetësuar politikisht, për të shëndetësuar politikisht, për të qenë aty ku na thret koha dhe misioni, nuk dalim nga dera pa e thënë. Po edhe ndonjë meselë do ta lëfejmë. A mund të ketë ndonjë mos mirënjohës, sado opozitar, që të mohoj rolin e Partisë Demokratike në historinë e këtij populli, brenda dhe jashtë trojeve të tij? Nuk e besoj. Përderisa me veshët e mi kam dëgjuar nga një komunist veteran, nga ata të fekurit siç i thoshin militantët tanë, për ndere bën këta qenat. A ka kompliment më të bukur? Askush nuk mund të mohojë arritjet e PD-s. Ato janë fruti një investimi vetmohues të një ekipi që e kishte qartë misionin e vet. Përmbysje e një regjimi diktatorial, si e Enver Hoxhës, ishte vepër e lëvizjes tunedore. E mbështetur masivisht nga gjithë shoqëria shqiptare, ishte akti më i lartë në historinë e Shqipërisë moderne, pas shpalljes pavarësisë. Dhe ne, asaj kurajoje qytetarie, do t'i detyrohemi brez pas brezi. Askush nuk humbur, askush nuk pretendoi pronësinë e autorsinë asaj vepre, por të gjithë ishin krenarë që patën fatin të jetojnë atë epokë dhe të ishin në kahin e duhur që kërkon të koha historia. Të përjetëshëm do mbetet në kujtesën e kombit martirët, ata që në mënyrë të pakushtëzuar dhanë më të shtrejtën, sublimen i jetën e tyre. Për herë të parë në jetë ishim të çliruar nga censura. Por ajo që dukej se do vazhdonte edhe më ishte autocensura. Gatishmëria për të rrëzuar komunizmin ishte deklamative, por sfida e ndërtimit demokracisë ishte fushë e panjohur. E hidhni mendimin, por eksperienca ishte zero. Të vetmen politik që dinim ishte një orë më parë rrëzimi i komunizmit. Kultura jonë demokratike ishte ajo që kishim lexuar vjedhur azi. Për demokracinë e institucionalizuar nuk e njifnim. Dhe me gatishmëri e shpejtësi kozmike, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës arritën ndihmat e para. Antologjia e demokracisë i lexuam dhe i shpërdam shoqërisë së hetur, po mësonim një terminologji të re atë që kishim aspiruar. Ata kishin kuptuar nevojën urgjente si të flisnin për demokracinë. Ja një prej tyre. Grupi Hyn i parë parlamentar i vitit 1991, për herë të parë, shfalosi një fjalor që kur më parë nuk ishte përdorë në salën e kuvendit shqiptar. Jehona ishte paparashikueshme. Faleminderit Amerikë, nga aty kam zgjedhur e po ju lexoj dy gjëra.
po ju lexoj dy gjëra. Demokracia në vetvete nuk garanton asgjë. Ajo paraqitet mundësi për të fituar, por edhe rrezik për të dështuar. Sipas shprehjes kumbuese, por edhe të mpretë të Thomas Jeffersonit, premtimi që bën demokracia është jeta, liria dhe kërkimi i lumturisë. Në këtë mënyrë demokracia është njëkohësisht premtim dhe sfidë. Ajo është premtim se duke punuar bashkarisht, qenjet njerëzore mund vetë qeverisen në mënyrë të tillë që i shërben aspiratave për liri personale, zhvillimin ekonomik dhe drejtësi shoqërore. Ajo është sfidë, sepse suksesi nismës demokratike varet nga shtetësit dhe askush tjetër. Qeveria e popullit dhe nga populli do të thotë se shtetësit e një shoqërie demokratike ndajnë me të, të mirat dhe të këqijat, duke marrur përsipër përgjegjësinë e vetë qeverisjes, një brez përpiqet të mbrojë liçmërinë e fituar me vështirësi, të lirisë e individit, të drejtëve të njeriut dhe sundimit ligjit, për brezin tjetër,